Komisioni Hetimor Parlamentar për Lirimet, Emrimet dhe Ripranimet në Polici ka vijuar mbledhjen e radhës me dëshminë e zëvendës drejtorit të krimeve të rënda Sokol Bizhga dhe shefave të komisariateve të emëruar gjatë periudhës tetor-dhjetor-2013. Deputetët e opozitës deklaruan se Sokol Bizhga ka marrë detyrën e zëvendës drejtorit të përgjithshëm në shkelje të hapur të ligjit për policinë e shtetit pasi nuk plotëson kushtet. Ju keni qenë vetëm kryekomisar dhe asnjëherë drejtues i parë apo jo? Un kam qenë 6 vjet kolonel dhe kryekomisar, grada më të larta ose ekuivalente me drejtuesin e parë. Kur? Në vitet 1999 deri në 2006. Madje me ndërhyrjen e prefektit të një qarku dhe basi ka shkuar ke News 24 me ndërhyrjen tuaj personale është marrë dëshmia. Dua dia për interesin e komisionit të hetimor, të qytetarëve dhe të medias për gjendjen e rënd. Nëse ka mashtruar media, ka mashtruar opozita, cila është e vërteta në lidhje me këtë fakt? Policia ka refuzuar për 8 ditë që të merrte dëshminë si shtot ai apo gënjen ai ende? Domethënë u morëm shumë pak me atë rezultat të hatashëm dhe u morëm më shumë me ca gjëra që mbase do të ishin bërë më mirë. Hetimi ishte pafund. Në momentin që ai ka kontaktuar me policinë që në atë moment ishte marrë gruaja në mbrojtje bashkë me vajzën e vogël. Muhamet Rumbullaku ish drejtori rendjet dhe sigurisë publike në dëshminë e tij para komisionit, hodhi poshtë akuzat e drejtorit aktual të policisë Ertan Didi për marrje të gradës në kundërshtim me ligjin. Nuk kam dieni për mbledhjen e grupit të inspektimit dhe të konkluzioneve që ai kanë zgjedhur në lidhje me personin tip për gradën policore. Por dua të sqaroj gjithë anëtarët e komisionit dhe normalisht i bie që koha e qëndrimit në gradë të jetë një periudhë sa 2 deri në 3 fish të kohës qëndrimit përcaktuar në ligj. Ndërsa shefat e komisariateve sipas opozitës mbajnë detyrën me 2 grada më poshtë se që parashikon ligji vitit 2007, gjë e cila u pranua në përgjithësi nga disa prej shefave të komisariateve, të cilët mbajnë gradën nën komisar. Çfarë grade duhet të ketë vendi punë? Komisar deri në kryekomisar. Pra komisar deri në kryekomisar, ndërsa ju jeni nën komisar. Mbaj gradën nën komisar. Kam pasur gradën kryeinspektor që konvertohet me gradën kryekomisar në vitin 2006. Çfarë grade mbani? Nën komisar. Çfarë grade mbani? Nën komisar. Nën komisar. Jeni me gradën nën komisar. Po. Besmir, çfarë detyre mbani? Shefi komisariatit Kavaj. Shefi komisariatit Kavaj. Çfarë grade keni? Nën komisar. Nën komisar. Çfarë grade duhet të ketë shefi komisariatit? Komisar, kryekomisar. Komisioni Hetimor do të vijojë në orën 17 me dëshminë e ish drejtorëve të policive në qarqe të liruar në tetor të vitit 2013.